Brazili vendi i tretë në botë për rezervat e mineraleve të ralla pas Kinës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po i bashkohet përpjekjes shumë palëse për të larguar ekonominë botërore nga mentalitet e Kinës me avantazhe të mëdha konkurruese. Ndër armët e tij janë puna e lirë dhe personeli kualifikuar, energjia e bollshme, pastër hidroelektrike, kushtet e përshtatshme gjeologjike, afërsia me tregjet e interesuara dhe objekti i parë i prodhimit të magneteve të mineraleve të ralla në Amerikën Latine. Megjithëse një antar themelues i BRICS, grupi vendeve në të ashtuquajtërin jug global, që po bashkohen në ndikimin e dukshëm të Kinës, Brazili, një vend me një industri gjigande minerare, po ndjek përpjekjet e perëndimit për të siguruar metalet e nevojshme për energjinë e gjelbër. Vendi aspiron të bëhet një nga 5 fuqit kryesore në prodhimin e mineraleve të ralla. Shpejtësia me të cilën Brazili zhvillon planet e tij për të minuar dhe shfrytzuar mineralet e ralla do të gjykojë kryesisht si përmarrjen e perëndimit, i cili po përpiqet të ndërtojë një industri të përparuar në këtë sektor praktikisht nga e para. Minera e parë për mineralet e ralla në Brazil, Serra Verde, filloi prodhimin vetëm këtë vit. U deshën 15 vjet përgatitje për të filluar prodhimin dhe pritet që në të ardhmen e afërt të prodhohen 5000 tonë minerale të ralla që do të dyfishohen deri në vitin 2030. Brazili është vendi i tretë në rezerva pas Kinës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pengesa kryesore që mund të qëndrojë në rrugën e përpjekjeve të Brazilit janë çmimet e ulta të mineraleve të ralla. Në dy vitet e fundit çmimet kanë qenë në rënje të lirë, duke ulur me 70%. Kompanitë e këtij sektori kanë të vështirë të mbledhin fonde për zhvillimin e minerave dhe për përpunimin e këtyre lëndëve të para të vlefshme. Për të adresuar problemin, në shkurt, qeveria braziliane krijoi një fond për 194.53 milion dollarësh që do të financojë projekte për minera dhe përpunimin e metaleve strategjike, përfshirë mineralet e ralla. Analistët, investitorët dhe drejtues të industrisë vlerësojnë se prodhimi do të rritet së shpejti pasi qeveritë e vendeve perëndimore do ta mbështesin duke ofruar stimuj. Në të njëjtën kohë, vendet perëndimore po përshpejtojnë përpjekjet e tyre për të lokalizuar depozitat e mineraleve të ralla, si dhe nxjerrjen dhe përpunimin e tyre. Kryesisht Shtetet e Bashkuara, por edhe vendet europiane varen pothuajse plotësisht nga Kina për mineralet e ralla, metalet dhe magnetet dhe kanë vendosur një synim për të ndërtuar një zinxhir të pavarur furnizimit të këtyre lëndëve të para strategjike deri në vitin 2027.